Drejtuesit e policisë do t'i nështrojnë testit të FBI-s. Kështu u shpreh kryeministri Edi Rama gjatë një takimi në Ministrinë e Brendshme me shefat e policisë, ku prezantuan prioritetet në fushën e rendit dhe sigurisë. Nuk do ketë drejtues policie që nuk do kaloj testin. Dhe ju e dini çfarë do të thonë, kalosh testin e FBI-s. Ka dhe një instrument për sinqeritetin, kur je përgjigje. Ju e dini, poligrafi. Rama bëri të ditur se kush do t'jap informacion për personat e shpallur në kërkim, qeveria do t'jap shpërblim. Unë do i propozoj qeverisë që të vendosi çmim për kokën e çdo të kërkuari në Republikën e Shqipërisë. Kush e denoncon dhe mundson duke denoncuar kapjen e tij, do paguhet. Në të gjithë territorin e Shqipërisë. Kreu i qeverisë foli me tone të ashpra për policët e lidhur me krimin, duke paralajmëruar largimin e tyre. Nuk do shpëtoj asnjë punonjës policie që gjithë jetën ka punuar në polici, edhe që ka pasuri të pajustifikueshme. Të rrisim sa të mundemi me gjithë forcën e shpirtit dhe të mendjes fuqin për të shporur nga policia e shtetit çdo kënd që ndyn uniformën e policisë së shtetit. Ndërkohë, ministri i Brendshëm Fatmir Xhafa tha se zgati një plan i ri për të luftuar grupet kriminale. Prej 2 muajsh kemi punuar për të përgatitur një strategji dhe plan veprimi ambicioz që synon realizimin e një operacioni të gjerë ndërinstitucional me përfshirjen e të gjitha agjensive ligjzbatuese në vend, të cilin shumë shpejt në ditët në vijim do ta prezantojmë edhe publikisht së bashku me partnerët. Menjëherë, pas takimit me Fatmir Xhafën dhe drejtuesit e policisë, kreu i qeverisë zgjodhi të përgjigjej me dy gishtalart pyetjes për akuzat e Lulzim Bashës që e lidhin qeverinë me krimin.